kamera, se tash, s'pon edhe mu do këte i për kjaq, ma se pika pe flokt. Ok, regjia ma konfirmoj që nuk i kam flokt kjaq, na janë tin, a ne i knej. Sot edhe gjithmonë po zgjedhi disa gatime që kanë shumë pak për bërës, por që janë shumë të shëndetshme edhe të mira. Kur bëhet fjalë për pak për bërës, është se nuk dua të humbim edhe shumë kohë në emision, por në anën tjetër koha është shumë e çmueshme edhe për neve, grave në shtëpi, dhe sado që mundohemi t'i arrim të gjitha, arrim edhe kuzhinën me pak për bërës edhe shpejt në një farë forme t'i përfundojmë. Kam shumë pak për bërës, kryesisht është në pa shafrani ose shafroni, siç e njohim në të gjithë botën. Në fakt, shafroni është erza më e shtrenjtë në botë, e ka është zbuluar para 3000 viteve, priardhjen e ka nga Irani, Spanja, Kili e disa vende të tilla, besa është edhe Greqia. E kohëve të fundit një shafran shumë i mirë po prodhohet edhe në Kosovë. Për këtë gjë jemi shumë me fat, sepse më saktësisht është domethënë në krush të madhe që prodhohet shafrani. Dhe ndryshe, kjo erz njihet si mbretresh e erzave dhe quhet si kur flori i kuq, sepse vërtet është flori, lulja e shafranit është shumë e shtrejnët dhe ato pak fije që prodhon ajo lule, dhe më thonë duhet me shumë për kujdes me i mbledh, e gjithashtu ka shumë efekte të mira shëndetësore, duke kuruar në mbi 90 sëmundje, ku përfshihen sëmundje të njohura në botë, për gjithashtu përdoret edhe për bukuri, për lëkur, për gjithçka, nuk po hym kështu detajeve, por besoj që tashmë rrjetet sociale, interneti ka bërë të mundur që të lexojmë gjithçka edhe të marrim informacione rreth këtyre erzave ose të mirave që na i sjell ushqimi. Okej, po e vnoj për parsën. E tregova shafranin se çfarë erze është, po tash ju tregoj edhe recetën që ka në përbërje kryesore shafranin. Të loj edhe durë të pak. Do të përgatis sot, shikues të dashur për juve, risotto milaneze, sepse kjo është një risotto që është e famshme, është tradicionale në Itali dhe quhet risotto milaneze dhe ka shumë pak për bërës. Pra, shafrani, në këtë gotë me shafran e kom hedh pak ujë rrugove, duhet me qëndru diku rreth një orë, nga gjysë ore deri në një orë, kështu që e kom hedh pak ma herët, në mënyrë që mos më na marr shumë kohë. Disa fije të shafranit i hodha në ujë në këtë pjesë dhe ka lëshu këtë ngjyrë. Kjo ngjyrë e jep, ja jep domethënë edhe gjithë risotos atë pamjen e bukur prej ari ose floriri që e ka. Krip, pastaj mora një kub me lëng të mishit, e mira do të ishte si kur të zienim një top mishi me asht edhe me yndyr të viqit, edhe ta përdorim lëngun e mishit të viqit, por në pamundësi për shkak të kohës mora një kub me këtë lëng, një qep, pasaj kemi buter, edhe në anën tjetër kemi parmezan, që e bën pak ma kremoze edhe jep shije, pak ma të njelmët. Ok, uje veç ka vlu edhe unë kisha pas qef me hedh kockën, për me kockën me fakt me yndyrë të mishit të viqit edhe perime. E mira, thashe dhe njëherë, kishte me qenë si kur të zijem perimet edhe mishin e viqit me asht edhe me pak yndyrë, dhe t'ja përdorim lëngun, ato të mira që i ka lëngu i mishit. E lojmë pak një 2-3 minuta, dhe risa shkrijet edhe dzijet, sepse ka me uzi edhe me orizin. Ah, gjithashtu edhe oriz, normal, se risotto pa oriz nuk bëhet, por nuk e pas naqit këto, kështu që po e marë. Mora edhe orizin të cilin e pastrova pak më herët, me uj, e prandaj edhe pas në arru. Shkojmë o hapin e parë me qepën, me... Ah, okej, mirë jena. E grim edhe qepën. Të punu me dy durë.
lëngu është ok, kështu që vazhdojmë tutje me përgadit. E shojmë në temperatur pak më të nalë, deri sa të shkrihet buteri. Deri sa ta fillon atë nxehtësinë, sepse me njëherë ndalim, nuk jemi të interesum me i djegë gjanat. Sa ta shkrim buterin, hedhim edhe qepën, edhe lëm të zbutet, jo të djegët. Tërveç u shkri buteri, po e largoj pak sepse nuk du me mu djegë, në ndërko nuk e hoqa qepën, që të njërë peqas. 100 lugë në përdur. Hedhim qepën. Edhe e lëm të zbutet në temperatur të ollët. E kom nalë temperaturën në dysh, kjo është forma që e merë buteri me qepën. E lëm diku rreth 2-3 minuta të zbutet në këtë formë, po astësi të na djeget. Orizin nëse është kullu. Është okej. Okay. Shafrani gjithashtu ka lëshu në gjyrë shumë të mirë, edhe është tamam e kuqe që duhet me konë, si që po e sheni. Shafrani gjithashtu është një bim shumë e fort, një erzë në fakt shumë e fort që nga njëherë edhe caktohet se kush mundet me përdor, për shembull, gratë shtatë zana duhet sa më pak fije shafrani, ndërs edhe fmitë gjithashtu, pa pak fije, po ne këtu nuk kemi probleme, asë nuk e kemi shtatë zanë kërkënë. Është një ngjyrë shumë e bukur, po Astrid, regjia po thotë që është një ngjyrë shumë e bukur. Edhe jam shumë e lumtur që kjo erdhë, kjo lule prodhohet tashmë edhe në Kosovë, edhe ka marrë kritika shumë të mira nga njohësit e shafranit në botë, sepse toka jonë realisht ka arritur që të prodhoj këtë lule, që është shumë lule e shtrajnë. Realisht, lulja më e shtrajnë në botë, sepse peshën shumë me ato fijet e shafronit që i ka. Okej, qepa është në regull, është bo pak ma kremoze, si që pësheni, a pësheni po? Mirë që pësheni. Hedhim orizin, është diku kaq, du me thonë në është një gotë e gjysë në orez, sot kom bo ma pak, e përzim. Ok, këtu kemi diku gjysë litre uj me kubin e mishit të viqit dhe perimeve. E thash, po du me cekë edhe njëherë që në shtëpi tuaj a zonja të dashura mundeni me zi, tamam mishin, me asht edhe me yndyrë. Gjithashtu edhe perimet që juve ju pëlqejnë edhe thjesht nuk e përdorni mishin as perimet, thjesht vetëm langun. E këthen, të lëshoj pak temperaturën. Kaq, mjafton, për këtë sasi që unë e kom zgjedh, e përzim. Do ashta me provu pak kripën, sepse këto kubet e gatshme realisht e kanë kripën e vetë dhe nuk i hodha fare kripë, kështu që po e shoh unë pak a shumë sa ka edhe sa ka nevoj me i hedhë kripë. Kjo është kripa është si pas dëshirës. Okej, ka pak. Nështë apo i hedhi shumë pak për shkak që edhe parmezani ka shumë kryp, edhe nuk përdu me përdor shumë. Por realisht, nështë asë ka nevoj për kryp fare, me qënëse kemi parmezani. E kemi përzi në këtë formë dhe është koha me hedhe dhe shafranin. Kjo është ajo. Që tash mundeni me po se qëfar ngjyre të floririt apo arit e arrin orizi, ose risotto. Risotto milanese.
apășene. E da me njerë një aromë shumë të mirë për ata të cilët e duan këtë erës. Gjithçka është gati, deri sa ne ta presim 20 minuta, deri sa të zihet orizi. Të gjithë e dim sa kohë i duhet orizi të zihet, kështu që e mbyllim për pak për të rikthyer me një hapje të orizit të zier, pothuajse të zier, dhe e kthejmë në fund fare parmezanin. Tash edhe po e hapi, mas 15 minutave. Pothuajse është gati, po e ndali temperaturën, sepse e pata në 4. Kështu që më duke që është okej. Ngjyra që e ka marrë është pikrisht ajo që duhet me pas një risotto milaneze, është një përgatitje tradicionale milaneze, kështu që, që, po e shihni. Tamam si flori. Kjo është ngjyra që jep shafrani i kuq. E kthejmë edhe parmezanin në fund. Thash pak më herët ka krip parmezani, kështu që nuk i hodha shumë krip. Kripa është çështje shijesh, kështu që vendoseni vet. Si përfundim, kjo është risotto. Po më pëlqen jashtëzakonisht shumë kur arrin me bu në këtë formë. A mundeni me gjiru vish pak qëto? Qa? Kjo është e duhuna, ajo që e dashta. Së pëdja me qitë krejt, nuk ma nëzen që ajo pjatë, kështu që po e lot kolekt me përdor në dry, me ongër prej tiganit. Po e servoj pak ma me delikatesë. Edhe ftofët ma shpejt për ata që dojnë me provu, me njëherë. I hidhim edhe pak shafran për dekor. Që unë po e hapi këtë kutin që e ruj shafranin. Ja qes disa fije për mës me tepru. Është gati. Pra si që thash, kjo është mënyra se si une përgatis risotto milaneze, është shumë e thjesht, ka shumë pak për bërës, mi afton që të kesh vetëm shafran në shtëpi. Nëse nuk arrini me ble, nuk ka nevoj as me arrit me ble jashtë, sepse e kemi në Kosovë, kështu që nuk jemi largë kësaj erze me kaq shumë veti, me kaq shumë